Do të ecim me të tjera zhvillime, ku vitrinat e më shumë se 10 bizneseve janë coptuar gjatë shpërthimit të pallati i cili u hodh në erë ditën e shtunë në qytetin e Vlorës. E veç mbylljes së bizneseve për disa ditë radhazi gjatë kohës që inxhinierët përgatisnin shpërthimin, pronarët e bizneseve të vogla përgjatë bulevardit Vlorë-Skel duhet të përballen edhe me faturën e majme të rindërtimit të fasadave të xhamit në dyqanet e tyre. Vitrinat e më shumë se 10 bizneseve që u coptuan gjatë shpërthimit, bëhet fjalë për bizneset për krah pallatit i cili u hodh në erë këtë të shtunë në Vlorë me shpërthim të telekomanduar. Nga do të shohë syrit copëza xhami shkëputur nga vitrinat dhe fasadat e xhamit të dyqaneve, kryesisht të veshjeve luksoze. Veçmbylljes së bizneseve të tyre për disa ditë radhazi teksa inxhinierët përgatisnin shpërthimin, pronarët e bizneseve të vogla përgjatë bulevardit Vlorë-Skel duhet të përballen edhe me faturën e majme të rindërtimit të fasadave të xhamit në dyqanet e tyre. Pyen të gjitha xhama dhe asnjë në bashki as ka ardhur, asnjë pjesëtar i bashkisë. Të thotë interesohet si ndodhi, çka ka, çka s'ka, çka dëmë. Asgjë. Të pesë bizneset janë të thyera xhamat. Të pesë bizneset janë pa punë. Taksa pagus të rregullt. Problemi që ndron më i madh që bashkia nuk na ka informuar një ditë para. Na ka thënë, nga dërguar dikush një polic bashkiak që të merrni masat për të hequr xhamat. Asnjë lloj informacioni tjetër, asnjë lloj gjëje fare. Tani nuk është drejtu të dëmtojmë të gjitha bizneset këtu, nuk e di ku do dalin këto detyrime, këto shpenzime. Përveç detyrime e shpenzime xhame të thyera, tani kemi dalë në punës vetëm ka ditë që po lëm biznesin mbyllur. Tash nuk është e drejtë. Nuk e di si kush do ta mbajë përgjegjësinë për këtë. Kryetari i bashkisë asnjë lloj njoftimi, përveç na ka dërguar një policist, një njoftues policist bashkiake dhe asnjë lloj gjë tjetër. Pavarësisht se paguajnë çdo taksë dhe detyrim, biznesmenët shtojnë se askush nuk i ka vizituar për të njohur me problematikën e tyre, aq më pak për t'u përgjigjur ekonomikisht dëmit të shkaktuar. Ata mbeten ende në pritje teksa nga bashkia nuk ka asnjë reagim zyrtar për këtë çështje.